Për i veri, këthejë të djelen me rëfime materialit që nuk duen humbër. Shota Baraliu për te imazhit të fort, shfaq anën e saj emocionale në 5 data me Liberta Spahiun. Edhe e dini vajzëre që ka mundet me gabu në moshën e saj. Estrada duket qetë, por i si t'i zbulojmë në e vërtet e pavërtet. Pas dasmës, Drilloni dhe Beslira i rëfejnë të gjitha, pse mungoj muaj i mjaltit. Unë me dojë që ka shku të zvoglu, ta është dhe të si ditë, se të themë kanë që mëjmë shirë, ka pa, ka ditë si ka vëzën krejtë. Edhe e bënë e kështë spomanin. Policë për kokë në Cineplex, premiera e filmit të zhanrit aksion komedi, mbledhe emrat e njohur. Shimiku grë pa më putë! Qa të gjenerimim ka po! Mua, e duha shumë. Epizodit të kësa javi vjet pika me 60 sekundat provokativ. Mos harroni, të djelen nga ora 21:30 në Klan Kosova, prive me Liberta Spahiun.